Лядьяна поригло. Що де те, Маша? Лядьяна аж не фемер е зоня. Лештенка конкуренти та матадалуара на перпута. Куда чешкан, Лядьяна но керран дієкси те сай. Доки чендруаш до гер, афер мета. Subscribe kanalin Shqipëthy që të silet reate fundin nga show Bizi Vendor. Lidiana, me një përkushtim të madh në paraqitjet fizike. Aja gjithë një godet me pozat e duhura. Sa fundi Lidiana është rregulluar deri në detajin e fundit, dhe këtë postem e ka shoqëruar me mesazh. Gjërat e mira po vinë, duke na bërë me dije se lajme pozitive së shpejti do kemi nga Lidiana.